Merë frymshlir. Kjo ishte motoja e ligjit kundër duhanit i miratuar në prill të 2013-ës, i cili edhe pas afro 7 viteve nuk po gjenë zbatim. E kjo si pasoje dështimeve të mekanizmave në implementimin e ti. Krejt kjo si pas Shkumbin Spahiut, zyrtar në qendrën për zhvillim dhe avokim në Kosovë. Shkesit më të më dhenjë është sektori gastronomis. Janë sektori gastronomis, diku në afër 80% në nivelin 80% shkillet ligji në këtë sektor, këtu prinë klubet e natës në të cilat shkillet 100%, pas taj vinë kafeterit të cilat e kanë 84-85%. Edhe zëdhënësi i Ministrisë së Shëndetësisë, Faik Hoti, thot se ligji ka nevoj për intervenime dhe mbështetje për zbatimin e ti. Me gjithë këtë, këtë thot se ka një rënje të vogël të duhan pirzve. Një lumtim i ri, cili pritet të publikohet tash, shumë shpejt nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, tregon që konsumimi i duhanit në Kosovë, krahasuar me periudhën e vitit para 2013, ka shënuar një rënje. E qytetarët që nuk e konsumojnë, fajin kryesor ja hedhin pronarëve të kafeterive. Se nuk marrin masa për të larguar personat e cilët e konsumojnë. Megjithkët, në sektorin e gastronomisë mohojnë të ketë ndodhur diçka e tillë. Na kena pjesën për cigare, të tilla nuk na pengojnë. Këto mrena nuk pihet cigare edhe skena të lashëna. Faj për mos zbatim të ligjit të duhanit, thuhet të kenë edhe gjykatat, të cilat po zvarrisin lëndët e shkeljeve.